Punju, vë jam lutur që Zoti të desh shëndetin tuaj. Jam lutur që Zoti të restauroj familjet tuaja. Jam lutur që Zoti të del gëzimin tuaj. Amen. Unë di që ka shumë probleme në këtë vend, që ka mbushtuar këtë vend. Amen. Edhe di që dëshira e Satanit, dëshira e djallit, dëshira e të likut të që ti mbaj njerëzit në varfëri, në smundje, në grindje, në probleme, në vetvrasje, por dëshira e Perëndisë është që ju të keni gëzimin tuaj. Dëshira e Perëndisë është që ju të jeni të lirë. Dëshira e Perëndisë që ju të jeni të bekuar, të keni shëndetin tuaj, të keni dashurinë në familjen tuaj, të keni bukur për të ngrënë. Amen. Dhe i vendi person që mund të ndryshoj, dhe i vendi person që mund të prej, dhe i vendi person që mund të bekoj ty, është Perëndia i gjallë. Amen. Motra dhe vëllezër, unë jam lutur që prezenca e Zotit, dashuria e Perëndisë, të hyjë në çdo familje, të hyjë në çdo zemër, të hyjë në çdo jetë e gjithë secilit për juve. Dhe kam thënë Zotit, sot më thyej për këta njerëz, më jep zemër për këta njerëz, ndaj që ti dua këta njerëz, që këta njerëz të kthehen tek Zoti. Po kanë vërtur, po kanë çar, po kanë qenë poshtë, po kanë qenë njerëz të diskriminuar. Perëndia ka dëshirë të ngrelat dhe të bekoj juve. Më të rëndë vezi, kur Perëndia krijoi njeriu, a i krijoi si pas imajit të ti, e krijoi si pas dashurisë të ti. Njeriu ishte i bekuar, mbante bekimin e Zotit në momentin që njeriu nuk ju pinë Perëndis, në momentin që njeriu zgjodhi të ndishtë e mbakatin, fillovi smundja, fillovi markimi, fillovi problemi, dhe markimi ka ndikim trefisht në jetën e njeriu të markimi, si edhe smundje, si edhe varfëri, dhe ndari nga Perëndia. Amen. Dhe shumë njerëz janë të ndarë nga Zoti. Shumë njerëz janë të smur, shumë njerëz nuk janë të varfër. Shikoj i dhe syt për një çast në gjithë botën, e të gjithë njerëzit vuajnë nga smundja. Me të gjithë njerëzit nuk kanë pse, sepse mëkati në jetën e njeriu si smundje, si varfëri. Por në momentin që ne besojmë tek Perëndia, Zoti ka një dhuratë të çmuar për ty. Ai ka dashurinë e tij. Ai ka shërimin e tij. Amen. Perëndia ka një dhuratë për ty. Ai ka dëshirë të ndryshojë zemrën tënde, të ndryshojë familjen tënde. Amen. Jeta ime ka ndryshuar. Unë nuk e di ku do të isha sot pa Perëndinë. Amen. Do të isha një drogaçi, do të isha një vjedhës, do të isha një person që do isha i çmendur, do isha në varr ndoshta. Unë nuk e di se ku do isha, po për shkak të dashurisë të Perëndisë. Më shkak sepse Zoti më ka zgjedhur, thot Biblia, që në bakun e nënës, a i ndryshoj e të time, a i ka ndryshuar më mën time. Dhe ne kemi parë dashurinë e Perëndisë të tërë një tënë tonë dhe në familje tonë. Dhe mesajë që më të ndajë sot me ju është, Perëndia është dashuria, me. Perëndia është dashuria, me. Nuk e dizë se ti e shikonë Zoti, nuk e dizë shfarë me ndim këti për Perëndina. Ndoshta ti më të ndish vetën të ndë kaqë të keqë, kaqë që më katarë, kaqë të pista, kaqë që e li pavlerë, por duha them që Perëndia të do ashtu si shtie, me. Perëndia të planon ashtu si shtie. Dashuria e ti është të çmuar, dashuria e ti është e madhe për jetën tënde. Amen. Ndoshta ti duke thënë, unë nuk bëj për Zotin, unë nuk jam ide për Perëndinë. Zoti do vetëm të mirës të mirë, do vetëm njerëz të ditur, do vetëm njerëz me shkollë, do vetëm njerëz të bukur. Zoti nuk do njerëz me ngjyrë, Zoti nuk i do njerëzit mëkatar, njerëzit që kanë vjedhur, njerëzit që kanë vrarë. Zoti do njerëz të mirë. Jo, Perëndia i do të qitë pa kufi. Amen. Nëse o të api Biblën do të shikojmë kur Jezus i vdiq, ajo kur qëzua me dy kriminel në kryq. Dhe qëfar Jezus i tha ti kriminelli kur ishte në kryq? A i tha, o Zot, ki më shirë për mua. Dhe Jezus i tha, sot do t'jesh bashkë me mua në mbretërin time. Amen. Më tha dhe vezër, Jezus i u quaj në Bibël miku i mëkatarve. Amen. A i anteve vjensit, a i pipe i me njëzit më të fundit. Amen. Dhe ata njërët që ishin të mirë theshin, po si ka mundësi kjo piri Perëndis shoqërohet me ta njërës të ullët, sepse fjala e Perëndis sot, Perëndia erdhi dhe dërgoj birin e ti për të shpëtuar ata që janë të humbur. Amen. Dhe Jezus i thot një fjalë që mua më pëlqen. Nuk janë ata që janë të shëruar që kanë nevojë për mjekun, të smurët kanë nevojë për mjekun. Motra e vëllezër, Perëndia është shëruesi yt. Amen. Nëse je i smur nga ana mendore, nëse je i smur për shkak se ti ke një shqetësim, ke një problem në jetën tënde, Perëndia është shëruesi yt. Ai do të shërojë jetën tënde, ai do të shërojë familjen tënde, ai do të shërojë zemrën tënde, ai do të shërojë çdo plagë në jetën tënde. Dashuria e Perëndisë është ilaçi për jetën tënde. Amen. Do sta njerëzit kurohen sot duke marrë lloj ilaçes,
zemrat e tyre ka një bushllëk të parë. E zemrat e tyre ka një bushllëk që nuk mund ta mbush dot paraja. E di që ti ke pasur para dhe nuk ke mësuar, por përsëri je i mërzitur. E ndoshta që ti ke provuar të gjitha alkoolin, femrat ke provuar shoqërinë më të mirë, ti ke pasur gjatë më të mira në jetën tënde dhe ja ku je përsëri të ndihesh i mërzitur. Ti ke një bushllëk në jetën tënde, sepse gjatë kësaj bote nuk mund të mbushin dot zemrën tënde, ose fjala e Perëndisë, ose dashuria e Zotit. Ose mëshira e Perëndis, mund të mbush jetën tënde, amen. Perëndia jote, Perëndia është dashuri, amen. Nëse do të shohim sot, në çdo familje, mungon dashuria, dhe pyetja ime është, pse njerëzit ju mungon dashuria sot? Pse njerëzit janë bërë të padhemshur? Pse njerëzit urrejnë njëri tjetrin? Pse në çdo familje ka pushtuar grindja? Pse sot njerëzit vuajnë? Pse sot njerëzit ju mungon dashuria? Sepse njerëzit nuk e kanë njohur Perëndin, sepse Bibla thotë, ai që nuk ka dashuri, se ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuria, amen. Ku ne e njohim Zotin? Ku ne dashurin tënde, o të shikosh që Perëndia do filloj të ngushoj ty, amen. Motra dhe zë, ju keni nevoj të një kënë Zotin, amen. Ju nuk keni nevoja për asë gjenë këtë botë, ju keni nevoj për Perëndinë, dhe Perëndia ka para, Perëndia ka dashuri, Perëndia ka shpresë, Perëndia ka një të ardhme për ty, dhe Biblia thot, unë i njohë mendimet e mia që kam për ju, thot Zoti, mendime paqe dhe jo të përkeq, amen. Do të më luteni dhe unë do t'ju kënaq, thot Zoti. Ju do të më vini, do të më kërkoni, e do të më qeni, thot Zoti, amen. Dhe unë do t'ja porta të qeli, thot Perëndia. E do t'erë bekim ju, sa ju nuk do t'ki di vend këtë ashtini bekimin e Zotit, nëse ju do të plejoni Perëndin të veprojnë një të tuaj. A e di përse njëzit vojnë, sot? A e di përse njëzit nuk kanë në shuri, sot? A e di përse njëzit, sot, i ka pështuar grindja në familjet e tyre? A e di përse? Sepse Zotin nuk jash në këto dharë, sepse Zotin nuk jash në zemrën tënde, kur Perëndia vjen jetën tënde, smundja këthejnë në shuri. Kur Zoti vjen jetën tënde, ma kimi këthejnë në bekim. Kur Zoti vjen jetën tënde, urejta këthejnë në dashuri. Kur Zoti vjen jetën tënde, varfëria jo të këthejnë në bekime. Amen. Sepse Perëndia është Zoti i porakut, amen. Unë nuk e di çfarë mendim ke për Zotin ti. Unë nuk e di se shikon Zotin ti dhe thua, o, të kyqe. Dhe fjala e Zotin thosë, qëli, ashtë floni ku Zotin ule, dhe toka është toli kamve të Perëndisa. Amen. Dhe ky Zot ka që madhë, më thotë mua të dua bia. Të dua bia ime. Sepse unë të kam krijuar. Ti e krijesa ime dhe unë dua që jeta jote ti të bekuar. Unë dua që ti jetosh në dashurin time. A doni që ta zidni Zotin. A doni që ta zidni Perëndin. Amen. Për para jetëve tua që ndronë dy zide. Bota dhe Perëndia. Bota ju ofron para. Ju ofron grinde. Ju ofron droga. Ju ofron alkohol. Ju ofron grindje. Ju ofron kënari. Nësa Perëndia ju ofron dashuri. Jetë të përjetëshme. Mëshira. Polak, shëndet, paqa, hirë me polak. Këto në të zitë i sot, Perëndina të këtë. Këto në të zitë i sot, ju duhet të meni një vendit për jetën tuaj. Për deri sa ju, nuk do të lejoni sotit në jetën tuaj. Jeta juaj nuk ka për të ndryshuar asnjëherë. Në momentin që ti thoni sot, unë dua të ndryshosh jetën time, Perëndia do ta ndryshoj jetën tënde. E di se ti nuk e fosë të ndryshosh, amen. Ndoshta ti duke thënë, dua ta le rakinë, dua ta le drogën, dua ta le këtë vesë jetën time, por nuk mundi vllajim, Perëndia mund të ndryshoj jetën tënde, amen. Ti nuk mundi sepse nuk e fosë, por Perëndia ka fosë për lakë jetën tënde, amen. Perëndia mund të ndryshoj jetën tënde dhe familjen tënde. Do të tregoj një dëshmi të mrekullueshme se çfarë Zoti ka bërë në jetën e një gruaje. Amen. Ishte një familje, burrë e grua, ata kishin dy fëmijë, ata ishin shumë të pasur, ata kishin një shtëpi të bukur, ata kishin një makina luksoze, ata kishin një biznes të madh dhe një ditë ata shkonin në një vend për një piknik. Edhe gruaja vendosi që ta ngriste makinën atë ditë. Por do t'i që atë dit ndodhi aksident. Dhe puri sa i vdi që nërsa gruaja bashkë në fëmijit e sa i shpëtoj.
edhe fëmijët e saj, ja i thin fajin kësa groje, ti i ke fajin, që papa a ju në vdic, se të përshka pun tën, a i nuk është me në familjen tonë, dhe dhe fëmijët e saj e praktisën, dhe të qitë njëzit e familjes e praktisën, dhe kjo grua, ka që të shpëruar, dhe veshën me të zeza, dhe kash e brengosën në shpirë, ajo vendosi tjep të fundit të sësaj, dhe ajo shkoj një dit në Papa Fingo, ajo vendosi litarin në kryk, ajo ypi mi karige, por do ti që jetë djelë, bas kishe një pastor bashkë me djelën e ti, ata dilë një shdo të dilë dhe ndani broshura që të regonin se perëndjen i do një mësit. Atë ditë po binte një shi shumë i madh dhe babaj i pastori tha fëmijës sot biri nuk do dalim, por ai këndoti jo se do dalim. Jo nuk do dalim se bëhet bie shi dhe ti do smurësh. Jo thesh ai do dalim ba. Edhe ai doli mori këto broshura që ne kemi për të ndarë sot me juve që flasin për dashurinë e Perëndis. Edhe ai filloi të ndrokiste deri më der duke thënë Perëndia të dorë. A mund ta lexosh për këtë gjë të broshurë për dashurinë e Zotit? Edhe ai shkoi shpi në shpi dhe ja ku i mbeti një broshurë fundit dhe ai pa një vilë të bukur dhe ai tha trokasë në kjo shtëpia, të japa dhe këtë broshurë kësaj familje. Edhe kjo grua, në momenti që ajo do t'i binte karikës për të varur, këtë djalë trokiti. Dhe ajo mbeti ktheu kokën, dhe ajo mendoj se ajo trokiste për disa çaste dhe do largoshe, do këtë djalë i vogël, fillovi t'i binte me shkelim aderës, amen. Ajo fillovi t'i binte me dua, me kamba, dhe kjo grua e oshë litari, zbiti nga karikja në frikosur, i zbiti shkallat, rapi derën, dhe ju afrua këti fëmijë duke thënë, çfarë do? Dhe këtë djallë i trembur i qullu kështu, zjatë një fletushke duke thënë, do them që dikush të dotë, Jezusi të dotë. Aja mori fletushke në mbyllë derën, dhe duke e cullat, për të Papa Fingoja, për të varur veta filovit të lezote, për të ashtë një përëndis, aja ndryshovi që rima, aja ndryshovi në dhe. E një të djelë ndërsa pastori për dikonte në kishta, kush ka dëshirë të pranojë Zotin në zemrën e tij të bëjë një lutje bashkë me mua. Dhe kjo grua e u çoi dhe tha, po pas të bëj këtë lutje, a mund të rregoj diçka? Unë kisha vendosur të jep një fund të stimit. Për shkak se të isha kaq e dëshpëruar, për shkak se as kush nuk më donte. Edhe unë mendova se as kot jetoj në këtë jetë, po për herë të parë u kuptova që dikush më do mua, që dikush ka dhënë jetën për mua, që dikush vdiqte vendin tim. Dhe sot jam këtu të pranoj të shurim të rabis. Unë nuk e di nëse ke menduar ti japësh fundit të stande kur ke qenë mërzitur apo i mërzitur. Unë nuk e di nëse ti ke shkuar të një farvandi për të marë një vendim për jetën tënde dhe je këthyer për shkak se të Perëndia të dotë. Ti nuk je kod në këtë botë. Mos e do vëzë shpeshen e themi të amë të pimë se nesër të oftesim, por kjo nuk është jeta, mos e do vëzë. Sepse në momenti që njeri u vdes, atere fillon jeta, o me Perëndina, o pa Perëndina, amen. Dhe fjallë e Zotë të thotë, ne ime më sofirë këtë bote. Amen. Kjo jetë 50 vjeqare, 70 vjeqare, është të shkurë të sapo më sytë. Nëse më të pisë dikush nga juve që sot është 50, apo që është video të themë, sa të janë dukur në vitet e jetës tënde, a jetë më thotë, linda nesër dhe sot u para 60 vjetë, nuk e kuptoj që si ka vitet e jetës time. Ka që shkurë është jeta. Po pyetja ime për ty është, a ke dëshirë të jesh me Perëndin? Unë do të jem me Perëndin, më thonë Lezër. Sepse Zoti më ka krijuar, do të jem me duar të Perëndin së shumë. Më thonë Lezër, ju keni nevojë për shpresën, ju keni nevojë për dashurinë, ju keni nevojë për mëshirën, për vëllakun e Zotit, amen. Dhe Perëndia është duke zgjatur dorën duke thënë, dashuria ime është për ty, nuk ka rëndësi se si ti je, amen. Unë të dua, thotë Zoti. Thot fjala e Perëndis, o të lodhur, o të munduar, thot Biblia, o të rënduar nga shqetësimet dhe problemet e kësaj jete, sepse unë do t'i jap shlodhje, thot Zoti. A ke nevojë që të shlodhesh në këtë jetë? A ke nevojë që të shlodhesh nga problemet, shqetësimet e tua? Unë e di se shumë nga juve sot u mbajnë një fes në kurizin e tyre dhe ky fes është i mbushur me mëkate, është i mbushur me gabime, është i mbushur me shqetësime, është i mbushur me lloj lloj problemesh dhe di që ti je strukur për shkak se të ti ndjen një rëndesë në shpirtin tënd, ti ndjen një rëndesë në trupin tënd, ti ndjen një rëndesë në zemrën tënde dhe ky është shqetësimi, dhe ky është stresi, dhe ky është ankthi dhe shumica e njerëzve në këtë botë ftesin, ruajnë dhe sfumë dhe krijojnë nga stresi. Unë e di nëse do t'alë zemrën tënde sot, do të shikoje që ka stres dhe ankthi e bollëk atje. A ka probleme, ka dhëmë të ndryshme. A ke dëshirë që të marrë rëzikën e Perëndisë të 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 të
ke dëshirë që Zoti të ti avzirit. A ke dëshirë që Zoti të ndryshoje të ndende. Ti mund të pranosh dashurinë e Perëndisë në jetën tënde. Amen. Po të ardhëzër Biblia thot se në ditët e fundit mëkati do të shumohet dhe shumë kujt do t'i ftohet dashuria. A e shikoni njerëzit sot se sa të padhemsur janë? A e shikoni njerëzit sot se sa të ftohtë janë nga ana shpirtërore? Njerëzit sot përpara të vrasin, njerëzit sot përpara nuk të duan. Sot babai nga prit nga fëmijët ndahet vetëm për shkak të lekut. Vëllai me motrën nuk duhet vetëm për shkak të lekut. Dhe gjithçka në jetën e njeriu e ka zënë paraja, po paraja nuk është gjithçka për ty. Amen. Ti ke nevojë për dashurinë e Perëndisë. Se ti ke një poshtrak në jetën tënde. Unë nuk e di se çfarë mungon brenda teje. Unë nuk e di se çfarë e ka zënë rendin e dashurisë në jetën tënde. Por Perëndia ka dëshirë që ai të të mbushë me dashuri. Vendin e dashurisë në jetën e njerëzve e ka zënë mëkati, e ka zënë shqetësimi, e ka zënë frika. Njerëzit nuk kanë dëshirë të duan sot. Njerëzit nuk kanë kohë për njëri tjetrin. Amen. Njerëzit sot mendojnë të fitojnë sa më shumë lekë, të kenë unë, të kenë unë, të kenë unë, të kenë unë. Dhe njerëzit sot janë bërë egoistë, lakmues të parasë. Dhe Biblia thotë se në ditët e fundit njerëzit do të jenë të pabindur, të padëmshëm. Njerëzit do të jenë kokëfort, do të jenë fodur, lakmues të parasë. Në qefeve të kësaj bote. Ti që ndoshta i ke provuar lloj-lloj qefe, ti që ndoshta ke pasur para me bollek, ti që ke pasur shoqëri me bollek, ti që ke provuar rrobat nga më të çmuara, ti që ke ngrënë, ke pira, dhe ne themi me një fjalë popullore, ke të frye. Sot në zemrën tënde përsëri ekziston një bollek, dhe kur vjen ata thua, o se emër se tu jam. Kush do ta ndryshoj jetën time? Kush do ta zgjidh problemin tim me gruan? Kush do ta shëroj fëmijën time? Qa si të ndryshoj jetën ime? E ti flej mërzitur dhe qarësh i mërzitur, po ti busqesh, sepse e di që nuk do t'ja bërqefi njerëzve. Ti busqesh, e ti qesh për shkak se ti të nuk do që të dukesh, po në zemën tënde ti ke probleme, po në familjen tënde ti ke grindje, po në jetën tënde ti ke shqetësime. Amen. Dhe Perëndia ka dëshirë ta ndryshoj jetën tënde. Amen. Perëndia ka dëshirë do të shëroj ty. A kini dëshirë ka jepi jetën tuaj Zotit? Nëse ju mungonë dashuria e Perëndis, Biblia thot se Perëndia do ta del dashurinë e tij në zemrën tuaj. Amen. Motra e vezër, Zoti ka dëshirë ta del dashurinë e tij në zemrën tënde. Nëse zemra jote është si një kupa apo si një gota e cila është bosh, Perëndia ka dëshirë të del ujin e gjallë dashurinë e tij në zemrën tënde. Zoti ka dëshirë të tërth ujnë e ti të qalë mbi atë të tokë që është e fatë të të fjale Zotit. Motë e ndezër për ndi janë dorë që të deri dashurinë e ti një të dorë. Nëse ti ndinë sa shkush nuk të do ty, për ndi atë të do ty sepse Biblia thotë të kam dashur me një dashurit të përjetëshme. Dhe Biblia thotë që unë të kam formuar, thotë Zoti, që në barkun e në në stande. Dhe unë të duan, thotë Zoti, ashtë që zishtie, për ka pranua ty, amen. Perëndia ju dojë. Perëndia ju dojë. Nësa s'kush nuk të ka thënë që unë të dua, unë po të them sot që Perëndia të do ty. Perëndia të do ty me një dashuri të përjetëshme. Amen. Nëse njëzit janë të kanë braktisur dhe janë larguar për teje, Biblia thot, edhe si kur mare të zhvendose, kodra të luajnë nga vendi, dashuria ime për ty, thot Zoti, nuk do të largohen nga jeta jote. Amen. Perëndia të ka dashur të do e do vazhdoj të dojë të me një dashuri të përjetëshme. Pyetja ime për ty është, a dëshiron ta marrësh dashurinë e Perëndisë në të vendi? A ka ndonjë dorë që mund të ngrihet më thot, unë dua të marr dashurinë e Zotit në jetën time. Unë dua që jeta ime të ndryshojë. Unë dua që familja ime të ndryshojë. A ke dëshirë të marrësh dashurinë e Zotit në jetën tënde? Biblia thot, unë qëndroj tek tëra e zemrës tënde dhe trokastën Zotit. Nëse do të marr për zemrën, unë do të hyj thot Perëndia, do ta ndryshoj jetën tënde. A e ndjeni sot se diçka brenda teje po të thotë? A e ndjeni sot? A e ndjeni sot se diçka është duke thënë brenda teje po ti je mëkatar? A je
duke ndirë bulantejës të qka është duke thëmë ty. Po, ti ke nevojë për Zotin. Aje duke ndirë bulantejës të qka është duke thëmë. Po, vetëm Perëndia mund të shërojë ty. Dhe Perëndia mund të ndryshon ty. Aje duke ndirë bulantejës të qka është duke thëmë ty. Po, ti ke nevojë për Zotin. Aje bulantejës që ke një poshtak në jetën tënde. Perëndia ka dëshirë të moshë të më të shërojë ty. Amen. Më të vendezër, dashuria e Perëndisë është shfaqur për ne. Perëndia thot, në këtë shfaqur dashuria e Perëndisë ndaj nesh, Perëndia dërgoi pirin e tij të ftesë për mëkatet tona. Dhe në këtë është dashuria, jo se ne kemi dashur Perëndin, por ai na ka dashur i pari ne, e dha pirin e tij për mëkatet tona. Amen. Ne nuk dim të duam, ne jemi mjeshtër për të gënjyer, mjeshtër për të vjedhur, mjeshtër për të marrë me fashe teme. Për të bërë të keqen, Perëndia na ka dashur ne. Ne ja kemi kthyer kurizin Zotit, amen. Por Perëndia na tone, Perëndia na tone, amen. Dhe Perëndia e shfaqe dashurinë e tij duke dërguar pirin e tij të ftesë në kryq për mëkatet tona. Dhe pyetja ime për ju sot është, sa veta ka në këtë vend që kanë bërë lloj gabimesh, ka plot, plot njerëz që kanë bërë shumë gabime. Edhe unë kam përgabime një të tine. Nuk jam i mirë se ju. Nëse urdhri do të dilte nga qeveria dhe theshte, të qo, të gjithë njerëzit do të vdesin në kullajir. Nëse dikush nga ju do të vdes, të gjithë do shpëtojnë. Sa nga ju ta jepin jetën për të gjithë këtë vend? Sa nga ju do të theshin, po, unë do vdesin në vend për të gjithë njerëzit? Sa nga ju do ta jepin fëmijët tuaj që të vdes për të gjithë këtë vend? Nëse urdhri qeverisë do dilte, po jap një shembull, duke thënë, të gjithë njerëzit që janë në kullëjin do të vdesin për shkak të gabimeve dhe mëkateve që kanë bërë. Nëse dil një person del duke thënë, unë do vdes në vend të gjithëve, të gjithë kullëjini do shpëtoja. Sa nga ju do theshin, skaq, unë do vdes për të gjithë. Sa nga ju do ta bani të gjithë? Askush. Jam i bindur për të gjithë, që askush nuk do ta bënte këtë gjë. Qëse secilit prej juve i dim se shumë jeta, amen. Edhe doni shumë jetën tuaj. Por Perëndia nga dashuria që kishte dhe ka për ju, ai e dërgoi pirin e tij Jezusin të vdes në krysh për mëkatet tuaja. Duhet të vdisë unë, duhet të vdisë ti, për shkak se ti dhe unë kemi gënjyer, kemi shatë, kemi vjedhur, kemi marrë me tashë teme, kemi lakmuar, kemi pira, jemi dheur, kemi darë lodhët të këshiash. O Perëndia thotë, unë të duhet. Dhe po lejoj që piri im të vdes për ty, amen. Dhe Jezus i zori vendin të, zori vendin tim, amen. Dhe Perëndia dhe gjykimi Perëndis rambi ata dhe ne që ne timi të shpëtuar sot. Më të rëndvezër duat të them se Perëndia jo vetëm që do juve, po Perëndia është duke erdhur, amen. Dhe Perëndia do të vinë një dita e të gjitha ta që i besojnë do të jetojnë për jetën në dashurinë ti. Më të rëndvezër Perëndia është shumë i trishtuar për shkak se po shikon botën edhe në lloj lloj kombi njerëzit janë duke vjedhur, njerëzit janë duke lakmuar, duke sharë, duke vrarë, duke bërë lloj lloj të këqijash. Dhe Perëndia është shumë i lënduar në këtë botë. Perëndia është i mërzitur dhe vetëm mundësi që ai mund të shpëtojë ti rash, të të jap dashurinë e tij për mes Jezus Krishtit, amen. As të dorën tënde ta marrësh dashurinë e Zotit, ose ti thuash, unë nuk kam nevojë për Zotin. Unë jam i mira, unë kam para, unë kam shoqëri, unë jam mirë me shëndetën, unë jam mirë në familje, nuk kam nevojë për dashurinë e Zotit. Por dua të them se Biblia thot, fjala e Perëndisë sot, edhe si kur të kisha gjithë pasurit e kësaj bote, edhe nëse nuk do kisha dashuri, do isha hiqë. Ka dashuri, e jam miqë të Zotit, amen. Dhe ti ke nevojë për dashurinë e Zotit. Ti ke nevojë përse fëmijët të mërziten me prindrit, në shkak sepse ata ndjenjë, nëse nuk do të thënë, papa e nuk më tonë. Muaj nuk më tonë, unë kam bërë gjitha dhe të mira për ta. Unë jam kujdeso për ta. E kam dimuar kër a i kishtë nevoj. Dhe tani që unë kam nevoj, a i nuk është duke më kërkau në mua. Por se ka probleme në familje ashtë. Për shkak se përse më ngonë dashuria. Për shkak se përse më ngonë afrimiteti. Për shkak se përse më ngonë harmonia. Dhe ne përpishemi që të kemi dashuri në familje. Ne grindemi, ngrindemi. Dhe ne rrim, rrim muaj pa foron me njëzit e familjes tonë.
dhe ne takojmë përsëri, po ndodh që për disa javë pras një problem tjetër dhe çfarë ndodh? Në familjen tonë vazhdon të kemi grindje, vazhdon të kemi probleme, sepse kjo është dashuria e jetëve, e është dashuria, thot Zoti. Amen. Motra e vezë, ne kemi nevojë për dashurinë e Zotit. Nëse ti ke nevojë për dashurinë e Perëndis, të vini jetën tënde dhe në zemrën tënde. Do doja që të bani një lutje së bashku me mua. Duke ngritur dorën, e duke përsëritur fjalët e mia me gjithë zemrën tuaj, duke ftuar dashurinë e Perëndis në jetën dhe në zemrën tuaj. Nëse kjo fjalë nga Perëndia, nëse ky mesazh të ka prekur ty, dhe këtë shirë taftor Zotin, ati ku je mund gresh dorën dhe mund të përsëritësh fjalët e mia me zemër, duke thënë: Zot, po, unë e dua dashurinë tënde të vinë të tjera. Ngri dorën tënde dhe më latë, e lutemi së bashku që dashuria Perëndis të vinë jetën tënde dhe në familjen tënde. Përsërit pas meje, Perëndi i dashur, falemnderit që ti më do mua. Perëndi, unë e di që jam një mëkatar dhe kam ndryshuar të këqija nga te. Perëndi i dashur, më fal. Unë pendoj për çdo gabim që ka bërë në jetën time. Perëndi, unë e hap zemrën time. Edhe unë dua që ti të vish në zemrën time. Unë dua që ti të vish në familjen time. E të ndryshosh jetën time. Perëndi, unë besoj që ti dërgove birin tanë të ftesë në kryshë për mua. Perëndi, e hap zemrën time. Edhe unë ftoj dashurinë tënde të vini jetën time, të vini në zemrën time. O Zotë, unë kam ngritë në familje. Perëndi, ti e di, unë jam i smurë. Zotë, ti e di, unë nuk kam punë. Perëndi, ti e di, unë nuk kam për të mrenë sot. Perëndi, ti e di, unë jam i shqetësuar. Perëndi, ti e di, unë jam i mërzitur. Perëndi, unë ndjej në zemrën time që jam shumë i keq. Perëndi i dashur, unë besoj se vetëm ti mund ta ndryshosh jetën time. Zot, e zja dorën time drejt qiellit. E zja dorën time drejt teje. E të them ty, sot më falë për çdo mëkat. Dhe unë e dua dashurinë tënde të vini jetën time. Zot, unë dua të ndjej sot paqen tënde. Kur dua të shkoj në shtëpi, ndërsa unë shtrihem, Perëndi, unë dua të flej në paqen tënde. Dhe unë dua të shohem të nesër në paqen tënde. Zotë, ndryshoje familjen time, ndryshoje jetën time, ndryshoje gruan time, ndryshoje fëmijët e mi. Në shërojë nga çdo smundje, o Zotë, dhe të erdhë dashurinë tënde e jetën tënde. Faleminderit, Perëndi, që ke dëgjuar lutjen time dhe më mëso të të ndjek ty, të të jap ty jetën time. Faleminderit, o Zotë, në emrin e Jezusit. E gjithë dhe themi, amen. Lëftia i të konsultë, amen. Besoj se ti ke ndjer paqe dhe dashurinë e Perëndisë në tënde. Amen. Edhe unë, për para se ta mbyll të takim, dhe mbas unë të lutem për gjithë këtë vend që Zoti të dërë dashurinë e ti ta ndryshoj këtë vend, më pas ju mund të merrni një Bibël, mund të merrni një broshurë që flet për dashurinë e Zotit. Edhe ne kemi përgatitur disa fletë, nëse ke një kërkesë lutje, dhe nëse dëshiron që Zoti të bëjë diçka në jetën tënde, të gjithë skuadra që janë veshur me bluzë të bardha, mbajnë një fletë në duar, dhe ti mund të thuash, mund të shkruash atë emrin tënd, pjesëmrin tënd, numrin e telefonit nëse ke dëshirë të takohemi së bashku, apo të mund të vij vizitë familjen tënde, të pimë kafe së bashku, të njohësh më shumë Zotin. Ne do kontaktojmë së bashku, shkruaj atë një kërkesë lutje, çfarë dëshiron, që Zoti të bëjë në jetën tënde. Dhe Perëndia do të ndryshojë jetën tënde. O Mandi.
Për para se të shpëndajem broshurat, një sekundë, fëmi, një sekundë. Unë të doja që të lutem për këtë vend, që Zoti ta ndryshoj këtë vend, dhe dashuria të rendis të tre këtë vend. Amen. Dhe nëse ju dëshironi që Zoti ta ndryshoj këtë vend, unë të luteni bashkë me mua duke thënë, Zot, ndryshoj këtë vend. Unë doja që të lutesha për ju që Zoti të prek e të ndryshoj jetën tuaj dhe familjen tuaj. Nëse të do që Perëndia të prek ty e të ndryshoj ty. Do këta njerëz Perëndi. Faleminderit që ti do çdo burr që është në këtë vend, Zot. Ti do gratë këtij vendi, i do të rinë, Zot. I do vajza, ti do fëmijë, Zot. Çdo fëmijë që ka lindur në këtë vend, ti i do të gjithë me një dashuri të madhe, me një dashuri të shmuar Perëndi. Dhe ti e duke parë nga qielli këtë vend. Dashuri për këtë vend, Zot Perëndi, e si e përpara fronit tanë këtë vend, Zot, lutëm në emrin e Jezusit Perëndi, që portat e qellit të afren, Zot, dhe dashuria jote të bje në çdo familje, të bje në çdo zemër, lutëm për ato zemra që janë bosh, Zot, lutëm për ato zemra që kanë shqetësim, Zot, lutëm për ato zemra që kanë angst, Zot, që kanë frikë, Zot, që kanë depresion, Zot, që kanë probleme, Zot, lutëm për ata njerëz që kanë varfëri, Zot, janë smurzo, o Perëndi, lutëm në emrin e Jezusit, dhe të shërosh këtë vend, të ndërvesh dashurinë tënde, o lutëm që fryma jote të vijë, Zot, e të futi në zemrat e të gjithëve, Zot, o Perëndi, i shenjë, Zot, ki mëshirë për këta njerëz, Zot, ndryshoj këta njerëz, Zot, bekoj me shëndet këta njerëz, bekoj me punë këta njerëz, abri sytë këti njerëzve, që të njohin dashurinë tënde, dhe të besojnë në birin yt Jezusit, Zot, dhe të ndjekin ty me gjithë zemrën e tyre. Zot, shëro plagët e tyre, shëro mendimet e tyre që i lodhin çdo ditë, Zot, edhe ata mendojnë, unë nuk bëj, unë jam kotë për të jetë, unë kam lindur kotë, Perëndi, largoj këto mendime nga mendja, edhe zemra e të gjithë, Zot, ndryshoj këtë vend, Zot, ndryshoj zemrat e njerëzve, jepi punë këtyre njerëzve, bekoj me shëndet, Zot, për që këta njerëz të shijojnë laftin tënde, të shikojnë bekimin tënd, të haken bukë me bollak, e të thonë, Zot, faleminderit që më ke dhënë, faleminderit që më ke bekuar. O Zot, Perëndi, bekoj fëmijët e këtij vendi. Shëroj ata, Zot. Lutem që të rriten me shkollë, të rriten me dashurinë tënde. O lutem që fëmijët do të jenë bekim, Zot, për fëmijën, për familjen e tyre. Perëndi i dashur, bëj që këta njerëz të japin zemrën ty. Bëj që këta njerëz, Zot, të përulen përpara te. Të pendohen duke thënë, Zot, më fal. Për çdo mëkat që më kam bërë, unë dua të ndryshoj. Ja ku është jeta ime e pisit, Zot. Ja ku është jeta ime, Zot, ndryshome. Ja ku është jeta ime më shërojë, Zot. Unë dua që kjo të jetë lutja e të gjithëve. Zot, më ndryshoj mua. Zot, më shërojë mua. Perëndi i dashur, unë kërkoj që të kesh mëshirë për këta njerëz. Unë kërkoj që të vijë në sy në këta njerëz, Zot. Unë kërkoj, Perëndi, që këta njerëz të ndjejnë dashurinë tënde. Mëkatin e jetën e tyre të thyë. Shtiroj këta njerëz. Perëndi, na shtoj çfarë keqe, Zot. Kuput çdo pranë të së keqesh që i mban lidhur ata, Perëndi. O Zot, në emrin e Jezus shpall bekimin tënd. U lutem shpall dashurinë tënde me bollë. Shpall mëshirën tënde. Shpall hirin tënd, Zot. Shpall paqen tënd, Zot. Shpall bekimin tënd, Zot. Gëzimin tënd. Ti je në zemrat e tyre. Dhe për që këta njëre se të besojnë e të ndjekin tyre e të ecin në rrugën tënde, Zot. I shpall të bekuar, Zot. Shliroj dhe bekoj këta njëre së Perëndi. Le të marit sot këta njëre së falje dhe dashurin të ndaj. Falemderit Perëndi. Dhe në emrin e Jezusit, në lutemi dhe themi. Po dhe amen, aleluja. Perëndia ju bekof të gjithë, amen. Paqja dhe bekimi Zotit qoftë o ju. Nëse ju keni dëshirë që të vini te kisha jonë, të bashkojeni me familjen tonë, të ndiqni Perëndin, jeta juaj të ndryshojë, ju mund të takojeni me gjithë njerëzit që kanë vreshur një bluzë të bardhë, ata janë skuadra e kishës time, po takojeni me ta dhe ata u tregojnë kishën, ku ne kemi, ku ne ndodhemi. Nëse keni dëshirë të njihni Zotin, në fletët e bardha që skuadra e bluzat të bardha ka, ju mund të shkruani emrin tuaj, biemrin tuaj, një lutje se çfarë Zoti do që të bëj për jetën tuaj, për familjet tuaja, ndoshta edhe një numër telefoni nëse keni dëshirë që unë bashkë me një skuadër nga kisha të vinë familjen tuaj për të lutur dhe për të shpallur fjalën e Zotit. Dhe dëshira ime është që të gjithë i besojmë Perëndisë e të bashkohemi. Amen. Amen. Jo politikanët, jo kryetari bashkë.
bashkisë, jo unë, Perëndia ju do juve, amen. Perëndia ka dashuri për ju, vetëm Zoti ndryshon jetën tuaj dhe familjen tuaj.